И айчи этот в это смрет. И айчи в это да прет. И айчи нук на дырахат. И айчи на реп да на чеват. И айчи люфтан на косел, и айчи гроша на капел. Че на фер то зи, а марта дьяли, пар то шпатуар да не на халли. Куш ка пара да люфтан чон? Kush ka para ndere kërkon, kush ka para ka dhe qarë është abortar, kush ka para ka mantenuta, kush ka para flenë të buta, kush ka para është kolon sot të gjithmonë. Mbi çdo të gjallë pushtet ai ka, po të liqive u duen gjithmonë para. Kush ka para e mbajnë të zgjuar, kush ka para ka botën në duar, kush ka para bërtet dhe s'ka sikle. Kush ka para është kaluar. Kush ka para nuk ka halle, është gjë e madhe të kesh para kur tjetri s'ka, po të tjerëve, po të ligjive u duhen para? Kush ka para, të gjithëve u pëlqen. Kush ka para të gjithë nga vetja i kthen, kush ka para nuk ka gabim, as trazim. Kush ka para ka ligjin me vete, kush ka para të gjithë i shtronë nën vete, kush ka para është prif, doktor dhe si superior, kush ka para e qëfar nuk ka. Po të liqive u duen gjithmonë para. Paraja bën gjithë shka një jetë. Ligjin e këten si të doj vetë. Paraja bën zhur me rëmete. Paraja humë qytete e shtete. Paraja e që nuk bën ajo. Tratar, shtjanikë. Blet nga dorë. Për para njërzit priten, për para kështjelat shqiten, për para e shkuar a harohet, për para e ligat ndreqet, për para i miri stërkeqet, për para nderi mohohet, për para miku tratohet, për para njeri unë në nështrohet, vuan, heq bile, edhe friohet. Kjo është e shkuar në 1800.